Ndërkohë, Ministria e Punëve të Jashtme e Spanjës ka konfirmuar se vendi do të mbajë qëndrim ndaj Prishtinës sa i përket antarësimit në Këshillin e Evropës, duke deklaruar se do të jetë kundër. Sa i përket Komitetit të Ministrave ku është prezantuar qëndrimi i Spanjës, ajo që mund të themi është se Spanja i qëndron qëndrimit të saj për Kosovën, tha Ministria Spanjolle për Klan Kosovën. Gjithashtu thuhet se Spanja nuk sheh rrugë tjetër për zgjidhjen e mosmarrëveshjeve ndërmjet Prishtinës dhe Beogradit përveç dialogut, prandaj Madridi e mbështet dialogun e ndërmjet nga përfaqësuesi i lartë i Bashkimit Evropian. Delegacioni i Kuvendit të Serbisë në Asamblen Parlamentare të Këshillit të Evropës njoftoi se delegacioni serb në Komisionin për Çështje Juridike dhe të Drejtat e Njeriut dhe Komisionin për Barazi dhe Mosdiskriminim kanë votuar kundër projekt mendimit të dhënë për këtë çështje, ndërkohë që duket se vendet që ende nuk e kanë njohur Kosovën janë deklaruar tashmë se në Këshillin e Ministrave ku mbahet edhe qëndrimi shtetëror do të kenë një vot kundër, përfshi edhe Greqinë e cila është mes abstenimit dhe votës kundër, edhe pse raportuesja e cila sugjeroi antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës është nga Greqia.